Me një prije si që do tradita, kasta aktorve të filmit I Love Tropoja mori duar trokitjet e të gjithë të pranishmëve. Këtë të mërkur, sala e madhe e palatit të kongreseve u shëndërua në kineman më të madhe në rajon për të sjell filmin I Love Tropoja. Me regji dhe produksion të Ermal Mamaçit, me një kast të përgjedhur artistësh të njohur shqiptar, filmi pritet të thyej rekorde shikueshmërie, duke sjell të qeshura pafund tek publiku. Të pranishëm ishin personalitete të njohur nga bota e artit, politikës dhe televizionit. Ajo se çfarë presi nga ky film janë të qeshurat pafund. Mendoj që ka kapur tematika të cilat i përkojnë Shqipërisë tonë të dashur. Është vërtet bukur të luash me Ermalin, sepse Ermali nuk është vetëm një showman i shkëlqyer, është një aktor, improvizon, ka një natyrshmëri të lindur. Për familjarët e Ermal Mamaçit emocionet janë të dyfishta. Kryeveprat duan gjithmonë kohë, duan gjithmonë perfekcionizmi është i vështirë dhe gjërat Ermali ka një gjë që është perfekt ose është zero, nuk është nga ato që kënaqet me pak ose i pëlqen kështu mesatarja. I Love Tropoja sjell traditën, sjell një teknologji më të mirë, sigurisht teknologjitë më të fundit mund ta them. Për kinematografinë shqiptare shprehen aktorët e filmit I Love Tropoja, është një vlerë shtuar. Në një jashtëzakonshme bukur mirë edhe me një harmoni pa parë në herë. Të presin që të shikojnë gjëra të bukura. Ndërsa Ermal Mamaçi në fjalën përshëndetse, ku nuk munguan batutat, u shpreh se veçanës komike në të trajtohen shumë çështje sociale, plagë të shoqërisë sonë. Trajton disa tema, disa shqetësime, disa tema sociale që vazhdojnë dhe rëndojnë familjet shqiptare, siç është patriarkaliteti. Zakonet dhe traditat që ne luftojmë më shumë janë pikërisht ato që na bëjnë bashkë. Dhe është pikërisht kjo që të huajt në versen më shumë. I Love Tropoja do transmetohet 6 herë në ditë, deri në datën 12 shkurt në Pallatin e Kongreseve. This place is beautiful. I Love Tropoja.